Rënjët e kësaj kulle kur nuk të të shkullen! Teatri Shqiptar i Kumanovos mbrëm shfaqi projektin e ri skenik bëhet fjalë për premierën Rënjët e kullës të autorit Nazmi Beqiri, kurse në regji të Dhe Biqirimit. Bëhet fjalë për një tekst satirik me ndodhi tragjike e politike në për të cilat kanë kaluar shqiptarët e Trojeve të ish Jugosllavis për mes përndjekjeve, torturave e arrestimeve të ndryshme. Autori Nazmi Beqiri ishte i kënaqur me trupën artistike pasi që vepra e tij u shfaqe edhe përmes shfaqjes artistike. Më erdhi mirë, më erdhi një risi. Nga që këtë vepër e kam shkruar me 1991-shin dhe më befasonte edhe mu me skenën, me lojen. Edhe pse unë e kam mendu pak më ndryshe dialogun, zonin, paraqitjen, po ishte shumë e mire për shtatën në kohë. Prezenca, loja, të gjithë, më dukshin mirë. Unë beta i knaqur. Regjisori Dhe Biqirimi tha se tema është aktuale, sepse përfshin periudhat e ish Jugosllavis duke përfshirë kohrat e Rankovicit e këtej. Tema me të cilët mirret autoria shumë edhe në ditët e sot me aktuale, sepse bëhet për ish Jugosllavi, për kohën e ilegales shqiptare, për dhunat që janë bënë, për ndjekjet që janë bënë, për vrasjet, likvidimet e tjera, se bënë prej kohës e Rankovicit. Në këndej bëhet fjalë për protestat në Prishtinë, sidomos viteve të atë një e këndej, edhe ashtu ne që e pashtë arsyshme se ajo temë ende është aktuale, sidomos edhe tema shqiptarët këtu në Maqedoni. Për realizimin e suksesshëm të premierës Rënjët e kullës, u përkujdesën artistët Zjedin Murtezi, Qazmedin Nuredini, Sefidin Shabani, Ismail Kasumi, Mirsad Abazi, Shkëlqim Islami, Nedim Murtezi, Shkumbim Zeqiri, Enver Halimi, Ylber Murtezi, Sara Bajrami, Rezart Nuredini dhe Gentiana Ramadani. Projekti Rënjët e kullës u mbështeti edhe nga Ministria e Kulturës.